Po presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e quajti mashtrim dhe përpjekje jo serioze nga Kosova, njoftimin se ajo synon të hartojë një draft status për themelimin e një asociacioni të komunave me shumicë serbe në vend. Vučić tha në samitin e liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe atyre të BE-s që përmbahet në Kotor se Kosova nuk mund të bëjë një draft status të tillë pa pajtimin e shtetit fqinj. Kush jeni ju ta dorëzoni këtë draft statut? Marrëveshja e Brukselit është mjaft e qartë, sa i duhet të bëhet me pajtimin e Serbisë, apo nëse ne pajtohemi siç jemi pajtuar në parim se duhet të jetë një tekst i dorëzuar nga BE-ja, tha Vučić, raporton Radio Televizioni i Serbisë.